Inaugurohet legislatura e 10, Albulina Haxhiu zgjidhet kryeparlamentare e Kuvendit. Zotohet se do të punoj me transparencë e përkushtim. Pas konstituimit të Kuvendit pritet që sonte të votohet edhe për formimin e qeverisë së re. PDK-ja kërkon votim të një rezolute për gjykatën speciale. Në paraqitjen e fjalës përfundimtare mbrojtja e ish-presidentit Thaçi tha se nëse ai shpallet fajtor, do të ishte padrejtësi ligjore dhe historike. Edhe mbrojtja e Veselit thotë se s'ka prova ndaj tij. Emisari të BE-s për dialogun Peter Sorensen zyrtarisht i zgjatet mandati edhe për 2 vjet. Gjatë vitit të parë të mandatit, ai nuk ka pasur fare takime në nivel të lartë. Sekretari i përgjithshëm i NATO Mark Rutte thotë se i ka kërkuar llogari presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić për sulmin terrorist në Banjsk. Përshëndetje shikues të nderuar, jemi me lajmet të mbrëmjes. Ato që se bën për gati 1 vit, partitë politike përmbyllën për rreth 1 orë. Deputetët e rinj konstituuan legjislaturën e 10 dhe zgjodhen Albulina Haxhiu kryeparlamentare, ndërsa nënkryetare të votuan në pako. Zhvillimet në seancën inauguruese të legjislaturës së 10 i kanë ndjekur gazetaria Marikona Brahimi, të cilin tani e kemi në lidhje direkte. Mirëmbrëma Marikona, si rodhi kjo seancë? Përshëndetje Adelina për ty dhe për gjithë shikuesit e Koavizionit. Jemi këtu në sallën e seancave plenare të Kuvendit të Kosovës, ku disa minuta më parë u konstitua legjislatura e 10 e Kuvendit të Kosovës, ashtu si që thatë edhe ju, ato që deputetët në fakt nuk e bën që nga 15 prilli i vitit të kaluar, sot me një dakordancë paraprake në mbledhjen e kryetarit të legjislaturës së 9 të Kuvendit Dimal Basha me përfaqësuesit e partive politike, arritën ta bëjnë këtu brenda rreth 1 ore. Sot kryetare e Kuvendit të Kosovës u zgjodh deputetja e Lëvizjes Vetëvendosje Albulina Haxhiu, me që kësaj partie i takon e drejta e propozimit të kryetarit të Kuvendit dhe gjithashtu zgjodhen edhe 9 kryetarët që vinë nga 3 partitë më të mëdha shqiptare dhe 2 nga ta janë nga njëri nga grupi multietnik dhe tjetri nga komuniteti serb. Si rëndom, deputetët u vonuan edhe në këtë seancë konstituive, e cila nisi për rreth gjysmë ore, në fakt me gjysmë ore vonesë. Si fillim u përshëndetën mes vete dhe kryetarët e partive opozitare, të cilët ishin të parët që arritën këtu në seancë, më pas arriti edhe Lëvizja Vetëvendosje dhe kryetari i saj Albin Kurti. Seancën e udhëhoqi deputeti më i vjetër, i cili është Avni Dehari, dhe deputetja më e ri e kësaj legjislature, që është Fatma Taçi e partisë KDTP. Në fakt, në fillim u formua një komision me të cilin u verifikuan mandatet e deputetëve dhe më pas u miratua ai raport që u nxorr nga ky komision, e më pas u bë edhe betimi i deputetëve. Kur u bë betimi i deputetëve, në fakt, si ndryshe nga hera e kaluar, deputetët e listës serbe kësaj radhe u ngritën në këmbë për ta bërë betimin e tyre, u kërkua edhe nënshkrimi i tekstit të betimit, mirë po deputetët serb këtë nuk e bën brenda seancës Kuvendit. Pas kësaj pike, kaluan tek çështja e zgjedhjes së kryetarit të Kuvendit, që u propozua nga deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje Glauko Njusa, i cili e propozoi deputeten Albulina Haxhiu dhe ajo i mori votat e nevojshme, pra ishin 66 vota për zgjedhjen e saj kryetare të Kuvendit. Në fakt, Lidhja Demokratike e Kosovës, Partia Demokratike e Kosovës votuan kundër zgjedhjes së saj, gjithashtu ishte edhe lista serbe e cila votoi kundër zgjedhjes së Albulina Haxhiut kryetare të Kuvendit, e deputetët e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, që janë 6 sosh, ata abstenuan. Më pas, pike e rendit të ditës, si e fundit, ishte ajo e zgjedhjes së 9 kryetarëve të Kuvendit, Partia Demokratike, dhe kjo u bë gjithashtu në pako, me që siç thash kishte një dakordim paraprak të kryesisë kaluar të Kuvendit të Kosovës, që të votoheshin në pako të gjithë nënkryetarët, pra jo vetëm ata nga komunitetet, por edhe nënkryetarët e partive shqiptare. Kësaj, nga Partia Demokratike e Kosovës u propozua Vlora Çitaku, nga Lëvizja Vetëvendosje u propozua
deputeti Ardian Gola nga Lidhja Demokratike e Kosovës, deputeti Kujtim Shala dhe nga grupi multietnik ku propozua deputetja Emilia Regjepi, ndërsa nga lista serbe deputeti Slavko Simic. Kësaj në fakt u votua me dikun 104 vota për, ishin për zgjedhjen e këtyre nënkryetarëve, ishin 6 abstenime, nëse nuk gaboj, 6 vota kundër në fakt, dhe kësaj u konstituua dhe kjo legislatur e 10 e Kuvendit të Kosovës. Në këtë legislatur 57 deputet do t'i takojnë lëvizjes vetëvendosje, 22 Partisë Demokratike të Kosovës, 15 Lidhjes Demokratike të Kosovës, 6 do t'i takojnë Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, 9 listës serbe dhe gjithashtu deputet të tjerë janë një nga komuniteti serb dhe deputet të tjerë nga grupi multietnik. Pas përfundimit të kësaj seance, deputetja, në fakt gjatë kësaj seance, kryetaria e Kuvendit mbajti një fjalim ku u zotua se do të udhëheq pa anshëm, do të jap të drejta të barabarta të gjithë deputetëve që t'i japin qëndrimet e tyre dhe gjithashtu u zotua edhe në transparencë. Gjithashtu ajo u kërkoi deputetëve që sa më parë në fakt grupeve parlamentare ose partive politike që sa më parë t'i formojnë grupet parlamentare dhe gjithashtu të formohen kësaj sa më shpejt edhe komisionet parlamentare në mënyrë që të shqyrtohen marrëveshjet ndërkombëtare dhe të sillen sa më parë në kuvend për miratim. Për këtë janë dakorduar edhe në këtë mbledhje të kryesisë që patën dje dhe gjithashtu pritet që nesër të mbahet një seancë e tillë ku do të bëhet formimi i komisioneve parlamentare dhe më pas votimi i marrëveshjeve ndërkombëtare që janë në vlerë të miliona eurove. Gjithashtu pas përfundimit në fakt të kësaj seance, kryetaria e re e Kuvendit, Albulina Agjiu, i ftoi deputetët që të mos largohen nga hapësirat e Kuvendit të Kosovës, me që tha se pas pak, pa treguar saktësisht në sa ora, tha se do të mbahet edhe seanca për zgjedhjen e qeverisë. Kaq nga kjo linjë direkte, unë ju ftoj që të ndiqni një deklaratë të kryetares së re të Kuvendit. Gjatë tërditës kishim seancën gjyqësore ndaj ish-krerëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Historia e popullit shqiptar të Kosovës është e qartë dhe është e drejtë. Lufta e ushtrisë qlirimtare të Kosovës ka qenë luftë e drejtë për çlirim. Dihet kush ka qenë agresori, dihet kush ka bërë krime në vendin tonë, ato janë të regjistruara dhe të dëshmuara nga bota mbar. Ato krime janë kryer nga Serbia, e cila kur asnjëherë nuk u përball me drejtësinë në mënyrë serioze. Përkundrazi, kriminalët e luftës u ricikluan në pushtet e u amnistuan. Ne presim që ish-krerët e UÇK-s të kthehen sa më parë në vend dhe tek familjet e tyre. Pas inaugurimit të legislaturës së 10, është paralajmëruar seancë për formimin e qeverisë. Në hollin e Kuvendit, ku kanë shprehur qëndrime shumë nga deputetët, ndodhet gazetarja Valbona Bytyqi. Mirëmbrëma Valbona, a pritet sonte seanca e re? Mirëmbrëme dhe për juve dhe shikuesit e Koavizionit aktualisht është çështje, në fakt është çështje minuta, shtrirja e seancës së re për votimin e qeverisë, e ku mandatar apo kryeministër do të jetë kandidat për kryeministër, pra do të jetë kryetari i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti. Para pak minutash, kryesuesja e Këshillit të Përgjithshëm të Lëvizjes Vetëvendosje i ka dorëzuar presidentës Vjosa Osmani propozimin e tyre, pra lëvizjes vetëvendosje për mandatar, derisa aktualisht kryeministri në detyrë. Një herë është edhe kryetari i lëvizjes vetëvendosje është në takim me presidenten Vjosa Osmani për të marrë kështu pra edhe mandatin nga ajo apo për të dekretuar si mandatar për qeverinë e radhës. Mbetet të shihet në fakt në sa ora do të caktohet kjo seancë dhe si do të rrjedhë ajo, derisa deputet të paktën deputeti i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Besnik Tahiri, në një konferencë për media pas konstituimit të Kuvendit, ka thënë që nuk janë në dieni dhe nuk kanë informacione se në sa ora do të ftohet seanca pra për votimin e qeverisë Kurti 3, derisa ka thënë që informacione nuk kanë as për përbërjen e kabinetit qeveritar e as për programin qeverisës. Sipas zotrit Tahiri, ajo se çfarë ka ndodhur sot në fakt është dalje nga Kurti ngritur vitin e kaluar nga lëvizja vetëvendosje
vendosje edhe për opozitën, në bazë së cilit ka shkuar pra edhe vendi në zgjedhje në fund të dhjetorit, e që tashmë kemi vetë se kemi një legjislaturë të re, pra legjislaturën e re tashmë kemi të konstituar. Në bazë të informacioneve që kemi deri tash dhe në lidhje me anëtarët e kabinetit qeveritar apo përbërjen e kabinetit qeveritar, një numër goxha i madh i ministrave të propozuara në 2 tentimet e dështuara vitin e kaluar do të propozohen sërish për të marrë udhëheqjen e dikasereve ministrore, përfshirë këtu edhe ministrin e punëve të brendshme Xhelal Sfeqla, ministrin e administrimit të pushtetit lokal Elbert Krasniqi, ashtu sikurse edhe ministrin e mbrojtjes zotrin Ejop Maqedonci. Megjithatë, para se të fillohet, në fakt para se të bëhet edhe konstituimi i kuvendit e legjislaturës së 10, deputet të Partisë Demokratike të Kosovës kanë paralajmëruar se kjo javë do të jetë edhe ngjeshur jo vetëm për ta mirë, po edhe për të gjithë deputetët, duke thënë që nesër pritet që të ketë një seancë të re e ku në mesin e marrëveshjeve, në fakt në mesin e pikave cilat do të shqyrtohen e miratohen është edhe ajo për ratifikimin e marrëveshjeve ndërkombëtare, të cilat ka disa kohë që janë duke pritur në zyrtarët e kuvendit, e një propozim në këtë seancë, pra në seancën e nesërme do ta ketë edhe Partia Demokratike e Kosovës, bëhet fjalë për një rezolut që sipas përfaqësuesve të Partisë Demokratike të Kosovës do të propozohet për votim nga kuvendi, pra nga legjislatura e re e që lidhet me gjykimin në Hag. Sipas disa prej pikave të cilat janë lexuar nga kjo rezolut, përmes kësaj rezolute kërkohet gjykim i drejtë dhe i paanshëm për krerët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Megjithatë, për të parë se si kemi ardhur deri më sot dhe se si ka ecur i gjithë viti i bllokuar dhe pa formimin e institucioneve përfshirë këto konstituimin e legjislaturës së re e edhe formimin e qeverisë, ju ftoj që ta ndihni historien në vijim. Kosova përjetoi në 2025 në një prej krizave më të gjata politike të pasluftës, si rezultat i mungesës së kompromisit dhe interpretimeve të ngurta të subjekteve politike. Ajo që filloi si proces i zakonshëm zgjedhor në fillim të vitit, u shndrua në një ngërç një vjeçar që e la shtetin pa institucione funksionale. Ngërçi institucional mori formë 15 prill kur u nis seanca konstituive kuvendit pas zgjedhjeve të 9 shkurtit, që nga ajo ditë kuvendi u shndrua në skenë bllokade me vazhdime të përsëritura të seancës që zgjati me muaj. Lëvizja vetëvendosje si subjekti më i madh parlamentar i dal pas zgjedhjeve me 48 deputet insistoi për disa muaj në një propozim të vetëm për kryetare të kuvendit Albulena Haxhiun. Qëndrimi u justifikua si e drejtë që buron nga rezultati zgjedhor, ndërsa opozita e cilësoi si kokëforci politike dhe keqpërdorimi i procedurave kushtetuese. Gjatë të gjithë kësaj kohe nuk u pa vullnet për ndërtimin e një koalicioni qeverisës. Opozita refuzoi bashkëpunimin me Albin Kurtin, duke ja përmendur gjuhën fyese të përdorur ndaj tyre në natën e zgjedhjeve e veçmas fjalën hyjvan. Lëvizja vetëvendosje i drejtoi ftesë për bashkëqeverisje vetëm Lidhjes Demokratike. Ajo refuzoi dhe propozoi qeveri gjithëpërfshirëse si zgjidhje kalimtare. Ngërçi u thellua dhe më shumë kur VV-ja tentoi të ndryshonte mënyrën e votimit për kryeparlamentarin nga votimi i hapur në të fshehtë. Pas kësaj, partitë opozitare disa herë ju drejtuan gjykatës kushtetuese. Fillimisht AAK-ja e më pas PDK-ja dhe LDK-ja dorëzuan në lëndë të ndara për konteste procedurale. Në 3 gjykimet e saj, gjykata konstatoi se zvarritja e konstituimit të kuvendit cënonte rendin kushtetues dhe funksionimin demokratik të shtetit. Gjykata vendosi masë të përkohshme nga 27 qershori deri më 8 gusht, duke u ndaluar deputetëve marrjen e vendimeve për konstituimin e kuvendit. Më 8 gusht ajo obligoi kuvendin të i kthehej votimit të hapur dhe përcaktoi që i njëjti kandidat për kryeparlamentar të mos propozohej më shumë se 3 herë. Vetëm pas këtij presioni juridik, kuvendi më 26 gusht zgjodhi Dim Albashën kryeparlamentar edhe me votat e PDK-s. Kohë mori edhe zgjedhja e nënkryetarit nga radhët e serbëve dhe kontesti për këtë vazhdoi në gjykat. Konstituimi i kuvendit nuk prodhoi zgjidhje. Kriza u zhvendos menjëherë te formimi i qeverisë. Përpjekja e parë dështoi pasi Albin Kurti nuk i siguroi votat e nevojshme. Në seancën e 26 tetorit ai mori 56 vota për, 52 kundër dhe 4 abstenime. Edhe tentativa e dytë me mandatarin Glauk Konjufca përfundoi pa sukses.
Ndërkohë, kostoja e blokadës u ndije drejt për drejt në jetën institucionale dhe ekonomike. Buxheti për vitin 2026 mbeti i pamiratuar. Kosova humbi mundësinë gjatë vitit për të përfituar nga plani rritjes i Bashkimit Evropian për shkak të mos ratifikimit të marrëveshjeve në kuvend. Vendimarrja u paralizua në 10 borde të institucioneve të pavarura që mbetën pa antar, shkaku i skadimit të mandateve dhe pamundësisë për zëvendësim. Në fund, pas një viti të tërë blokade dhe përplasjesh politike, rruga e vetme mbetur ishte shpërndarja e kuvendit nga presidentja Vjosa Osmani. Më 28 dhjetor qytetarët ju drejtuan sërish kutive të votimit, duke ndryshuar shumëçka në konstelacionin politik në vend. Përfshirë këtu edhe rezultatet që partitë politike shënuan. Sipas rezultateve të certifikuara, një muaj e gjysmë pas mbajtjes së zgjedhjeve, lëvizja vetëvendosje siguroi 57 mandate në kuvend, PDK-ja 22, LDK-ja 15, AAK-ja 6, derisa komunitetet jo shumicë 20 ulëset e tjera. Nënkryetaria e Partisë Demokratike të Kosovës, Vlora Çitaku, ka bërë të ditur se në seancën e parë të punës së Kuvendit të Kosovës do të kërkojnë që të miratohet edhe një rezolut për procesin në gjykatën speciale. Në një konferencë për media, ajo dhe Përparim Gruda kanë prezantuar rezolutën që kanë thënë se është hartuar nga ekspertë pavarur. Çitaku ka bërë thirrje të gjitha grupeve parlamentare ta mbështesin këtë rezolut. E deputeti Gruda ka bërë të ditur se kjo rezolut kërkon që procesi në Hag të kthehet në binar të standardeve evropiane për gjykim të drejtë dhe të paanshëm. Ai ka thënë se ajo po ashtu kërkon që edhe avokati i popullit të luajë rolin e vet. Mbrojtja ish presidentit Hashim Thaçi ka paraqitur fjalën përfundimtare në dhomat e specializuara. Avokatët e tij thanë se dënimi i Thaçit do të ishte padrejtësi historike, ndërsa konstatimi i ndërmarrjes së përbashkët kriminale shtrembrim i historisë. Specializuar të Kosovës çelën seancën gjykatës së ulëni. Të akuzuarit nuk kanë qenë pjesë e një ndërmarrje të përbashkët kriminale, me që një ndërmarrje e tillë nuk ekzistonte, ka argumentuar mbrojtja e ish-presidentit Hashim Thaçi gjatë paraqitjes së fjalës përfundimtare. Avokati Luka Mishetic theksoi se UÇK-ja s'mund të ketë realizuar një ndërmarrje të përbashkët kriminale për një periudhë edhe më të gjatë se sa forcat serbe gjatë luftës në Kosovë. Mishetic deklaroi se nëse gjykata do ta konstatonte se Thaçi u mor vesh dhe zbatoi me të bashkakuzuarit e tjerë një plan të përbashkët kriminal për të kryer krimet, atëherë ajo do të bënte padrejtësi historike. Deri me tani, jurisprudenca e tribunaleve ndërkombëtare ka konkluduar se NATO-ja ka ndërhyr ushtarakisht në Kosovë në 99-ën në përgjigje të një NPK-je serbe, e cila filloi jo më vonë se tetori 98-s. ZPS-ja ju kërkon juve të arrini në përfundimin e bazuar në deduksione se UÇK-ja kishte ndërmarrje të përbashkët kriminale muaj apo vite më parë dhe jo më vonë se marsi 98-s. Më vonë, TPN-ja ka arritur në përfundim se udhëheqësi serb, presidenti Milan Milutinović, nuk kishte përgjegjësi penale për ngjarjet në Kosovë më 98-ën e 99-ën, për shkak se ai ishte një figurë politike që nuk ka pasur kontroll mbi forcat e RFJ-s dhe në këtë mënyrë nuk ka dhënë kontribut të ndjeshëm ndaj NPK-s. Theksoi se kjo do të përbënte padrejtësi edhe nga ana ligjore, por edhe shtrembërim të historisë. ZPS-ja po ju kërkon që të arrini në përfundim se pavarësisht se presidenti serb i një shteti të organizuar nuk ka pasur përgjegjësi masive për krimet e luftës dhe krimet kundër njerëzimit për shkak se nuk ka pasur kontroll efektiv, vetëm duke u bazuar në deduksion, ju duhet të konkludoni që udhëheqësi politik i shqiptarëve të Kosovës, i UÇK-s, një grup i armatosur jo shtetëror i cili kishte ekzistuar vetëm për disa muaj, ka pasur kontroll efektiv dhe bardh përgjegjësi penale. Ky rezultat është shtrembrim i historisë dhe padrejtësi ligjore dhe historike. E në një pjesë të madhe të paraqitjes së fjalës përfundimtare, Mishetic përmendi i shefin e shtabit të përgjithshëm të UÇK-s, Bislem Zyrapi. ZPS-ja, duke pranuar se Zyrapi nuk ishte antar i NPK-s në mënyrë të qartë, pranon se vendimarrja kolektive, edhe në rastin e politikës ndaj bashkëpunëtorëve, nuk e bën automatikisht çdo antar të shtabit të përgjithshëm si pjesë të ndërmarrjes së përbashkët kriminale. Ndërsa avokati Janina Tavakoli foli për periudhën e pas luftës. Tavakoli tha se provat e prezantuara nga prokuroria për periudhën e pas luftës nuk dëshmojnë ndërmarrje të përbashkët kriminale e as përpjekje për ta shtrirë pushtetin në të gjithë Kosovën.
Për aq sa kishte përpjekje nga qeveria e përkohshme për të krijuar një farë qeverie përmes hartimit ose miratimit të legjislacionit, apo qoftë kjo përmes emërimit të politikanëve lokal ose kombëtar, gjithsesi kjo është një mundësi e arsyeshme për të krijuar një lloj administrate civile pas kolapsit total të shërbimeve bazike, kur u larguan serbët dhe nuk është fare asnjë lloj përpjekje për të pasur kontroll mbi vendin. Mbrojtja e Thaçit i tha gjykatës se ZPS-ja pati frikë që teoritë e saj t'ua prezantoj dëshmitarëve, andaj nuk e ballafaqoi asnjë nga dëshmitarët me pretendimin e saj se të akuzuarit patën plan të përbashkët kriminal që përmes krimeve të luftës dhe krimeve kundër njerëzimit ta shtrijnë pushtetin në të gjithë Kosovën. Avokatët e ish-presidentit të Kosovës, i cili e lexoi deklaratën e pavarësisë, thanë se me asnjë provë ZPS-ja nuk e ka vërtetuar se të akuzuarit dhanë urdhra për kryerje të krimeve. Edhe mbrojtja e ish-kryetarit të Kuvendit, Kadri Veseli, ka nisur paraqitjen e fjalës përfundimtare, duke kundërshtuar idenë se të akuzuarit ishin pjesë e ndërmarrjes së përbashkët kriminale. Avokati Veseli tha se kjo ide është e pakuptimtë. Mbrojtja e ish-kryetarit të Kuvendit, Kadri Veseli, ka nisur paraqitjen e fjalës përfundimtare në dhomat e specializuara me shprehjen e kundërshtimit lidhur me akuzën për ndërmarrje të përbashkët kriminale për të kryer krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Avokati Rodney Dixon tha se ideja që pjesëtarët e USHK-s, njerëz që luftonin për jetën dhe tokën e tyre kundër një shteti shumë të fuqishëm, bën plan kriminal kundër kundërshtarëve, është e pakuptimtë. Shqiptarët e Kosovës u detyruan të mbjetonin. Ideja se shqiptarët ishin jashtë vendit duke bërë komplot që të ktheheshin në vendin e tyre në Kosovë që të shënjestronin kundërshtarët përmes një lufte speciale dhe se këtë lufte filluan duke u kthyer në mars të 98-s është absurde, të lë pa fjalë. Është njësoj sikur të themi tani që ukrainasit e filluan luftën në vendin e tyre, sepse ata kishin planifikuar që të luftonin kundër një pushtimi të plot, kur e kemi dëgjuar një diçka të tillë. Ai tha se pretendimet e prokurorisë për qëllim kriminal tek i mbrojturi i tij është i pambështetur në prova. Ideja që zotri Veseli u kthye në Kosovë dhe lëvizi në Kosovë për të ndihmuar rritjen e UÇK-s në mënyrë që të ishte në gjendje të angazhohej në luftime me forcat serbe dhe që ai në të njëjtën kohë kishte në mendje një plan për të kthyer armët kundër popullit të vet është absurde. Kjo absolutisht nuk mbështetet në asnjë provë. Teoritë e ZPS-s janë jashtë çdo logjike. Fjalën përfundimtare, avokatët e Veselit pritet ta vazhdojnë edhe të njëjtën kur pritet të prezantojë edhe mbrojtja e shefit të grupit parlamentar të VV-s Recep Selimi. Ndrojmë temën e informacioneve. Petër Sorenseni të zgjatur mandati si emisar i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi edhe për 2 vjet. Vendimi u mor nga Këshilli Evropian të mërkurën. Sorenseni mori këtë detyrë në janar të vitit të shkuar. Për vazhdimin e mandatit, koha pati raportuar edhe në nëntor të vitit të shkuar se vendet anëtare të Bashkimit Evropian janë dakorduar për zgjatjen e mandatit. Gjatë vitit të parë të mandatit të Sorensenit në postin e të dërguarit të posaçëm për dialog, nuk ka pasur fare takime në nivel të lartë, ndërsa takimet në nivel të kryenegociatorëve nuk kanë prodhuar asnjë progres. Ato takime janë shfrytzuar vetëm për të shkëmbyer akuzat e palëve ndaj njëra tjetrës, ndërsa BE-ja vetëm ka shprehur pakënaqësi për mungesën e vullnetit të palëve për të kryer obligimet e tyre. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Mark Rutte, ka thënë se aleanca është duke ndjekur nga afër zhvillimet në Ballkanin Perëndimor dhe në Kosovë. Dhe kur bëhet fjalë për Kosovën, ai ka përmendur faktin se NATO-ja është në pritje të llogaridhënies nga Beogradi zyrtar për ngjarjet në Banjsk në vitin 2023. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Mark Rutte, ka thënë sot në Bruksel se janë në pritje për të parë llogaridhënie për zhvillimet që kishin ndodhur në vitin 2023 në Banjsk, por edhe për zhvillimet tjera atë vit në veri të Kosovës. Ai e kishte fjalën për sulmin që kishte ndodhur në fshatin Banjsk, por edhe për sulmet ndaj ushtarëve të KFOR-it në muajin maj të vitit 2023, kur kishin pësuar lëndime të rënda shumë ushtarë të NATO-s. Rutte përkujtoi se janë në kontakte me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe presin nga ai llogaridhënie.
Of course, we are closely following what is happening there. Unë por edhe Aleanca jemi në kontakt të ngushtë me presidentin serb. Jemi duke pritur për llogaridhënie për atë që ka ndodhur në Banjsk në vitin 2023 dhe për ngjarjet e tjera që ndodhen atë vit. Po ndjekim nga afër ngjarjet edhe përmes KFOR-it dhe aktivitetet e tjera në Ballkanin Perëndimor, si në Bosnjë dhe Kosovë. Ne jemi shumë të përfshirë dhe i ndjekim gjërat nga afër. Rute i tha këto duke folur para gazetarëve në Bruksel në prag të takimit të ministrave të mbrojtjes të NATO-s. Pos Ukrainës do të diskutohen edhe tema tjera që kanë të bëjnë me sigurinë e aleancës. Sa i përket të rajonit të Ballkanit Perëndimor, shefi NATO-s tha se NATO-ja nuk do të lejoj asnjë vakum të sigurisë në Bosnjë-Hercegovinë dhe përmes KFOR-it në Kosovë po ashtu do të kujdeset për sigurinë në rajon. Sa i përket të zhvillimeve në Kosovë, shefi NATO-s po ashtu tha se i dëshiron gjithë të mirë autoriteteve të reja në Kosovë. Për këtë vënën nga Brukseli, Augustin Palokaj. Ka vazhduar mbrojtjen e tij akuzuari për vrasjen e Liridona Ademajt Naim Murseli. Prokuroria e përballi atë me disa mesazhe, të cilat i ka shkëmbyer me të akuzuarin Granit Plava një ditë para vrasjes së Liridonës. E gjykata bëri të ditur se gjatë kohës sa është në paraburgim, Murseli kërkoi takim me djalin e tij dhe me Beqet Pacollin, i cili pranoi se ka garantuar një kredi. Me mesazhet që i shkëmbeu me Granit Plavën një ditë para se të vritej Liridona Ademaj, i akuzuari Naim Murseli u ballafaqua të mërkurë në gjykatë. Gjatë dhënies së mbrojtjes, Murseli pranoi se numri është i tij, por tha se nuk ju kujtohen këto mesazhe. Ekspertiza e telefonit të Plavës na ka verifikuar që ju 10 ditët e fundit para vrasjes së bashkëshortës suaj keni komunikuar rregullisht me Granit Plavën. Konkretisht një ditë para vrasjes në orën 19:41 i keni dërguar mesazh Granitit me përmbajtje. Shok, me siguri nesër përfundon. Atë ka thënë Kuqa që paradite, a ju kujtohet që e keni dërguar këtë porosi? Nuk më kujtohet, por numri është. Murseli, i cili akuzohet bashkë me Granit Plavën e kushtrim kokallën për vrasjen e Liridona Ademajt në nëntor të 2023-s, tha se vetëm një muaj para se të ndodhte krimi e ka njohur Plavën. Prokuroria Javor Kaperlinqević e ballafaqoi Murselin edhe me thirrje telefonike që ai ja ka bërë Plavës në ditën kritike. Thirrja e parë ka qenë me 29 nëntor në ora 9:16, thirrja e dytë e humbur në të njëjtën ditë në ora 9:21, thirrja e tretë në ora 10:35. Pse ka qenë me rëndësi që a ditë të shiheni me Granitin pas këtyre mesazheve dhe thirrja juaj e pandalshme, a mund të jepni përgjigje? I akuzuari Murseli tha se atë ditë është takuar me Plavën e kokallën, me që këta dy kishin një problem në Gjakov. I akuzuari Murseli mohoi para gjykatës se ka parë Plavën në restorantin Etno Kuqa, ku drekoi me bashkëshorten e fëmijët pak qaste para krimit. Unë as një moment nuk e kam pa Granit Plavën apo veturën e Timër apo me rrugës për në restorant apo rrugës për në shtëpi, në asnjë moment. Kryetaria e trupit gjykues Fatime Dërmaku tha se gjatë kohës sa ndodhet në paraburgim, Murseli ka kërkuar të komunikojë me djalin e tij dhe me Beqet Pacollin, këshilltar i të cilit ishte për një kohë. Pas kësaj ka reaguar Pacolli, i cili ka folur edhe për diskutimet për një kredi të garantuar nga ai për familjen Murseli për blerjen e një prone. Nga kjo kredi, familja Murseli ka kthyer në para të gatshme më pak se 12.000 euro. Për Naimin atë kohë ka kryer edhe punë në kompenzim. Nuk besoj se kjo shumë është kthyer në tërësi, por nga ana ime nuk ka pasur asnjë trysni për ndonjë kthim urgjent. Murseli, Plava e Kokalla akuzohen për vrasjen e Liridona Ademajt më 29 nëntor të vitit 2023. Sipas aktakuzës, Murseli ka organizuar vrasjen e bashkëshortës për motive hakmarrjeje dhe për përfitim financiar duke i premtuar Plavës 30.000 euro nëse e kryen atë. E Kokalla akuzohet se në bashkëkryerje e ka kryer veprën penale vrasje rënd. I akuzuari 4 Tom Dodaj, i cili u ashiti armën Murselit e Plavës për 280 euro, ka pranuar fajsin. Themelorja e dënoi me 5 vjet burgim e më pas apeli i uli në 3 vjet.
Gjykata themelore në Prishtinë ka shpallur aktgjykim dënues ndaj Besnik Salihut, duke i dënuar me dënim unik prej 25 vjetësh burgim për rastin e vrasjes së ndodhur në mars të 2023-s në fshatin Dumnic të Podujevës, kurse vllai i tij, Ilaz Salihu, i akuzuar për ndihmë në kryerjen e vrasjes, u lirua nga akuza. Me 25 vjetë burgim e ka dënuar gjykata themelore në Prishtinë Besnik Salihun për vrasjen në Dumnic të Podujevës 3 vjetë më parë, ndërsa vëllau i tij, Ilaz Salihu, është liruar nga akuza. Besnik Salihu është shpallur fajtorse më 26 mars të vitit 2023, vrau me armë zjarri duke e qelluar 2 herë në kokë, tani të ndjerin SPX. Sipas vendimit, Salihu u dënua me 24 vjetë burgim për vrasje, vepër kjo që u rikualifikua nga vrasje e rënd, dhe 1 vit e 6 muaj për armbajtje pa leje. Ndaj tij, gjykata shpalli dënim unik prej 25 vjetësh burgim. I panderi Besnik Salihi është fajtur për shkak të veprës penale vrasje nga 172 të KPRK-s e kualifikuar nga vepra penale vrasje rënd, si edhe për veprën penale mbajtjen pronësi kontrollës së posedim pa autorizuar të armëve nga 366 pa 1 KPRK-s. Andaj gjykata të akuzuarin Besnik Salihu e gjykan. Për veprën penale vrasje nga 172 i shqipton dënim burgim kozgjate për 24 vitesh. Për veprën penale mbajtje pronësi kontrollës së posedim të pa autorizuar të armëve dënim me bën kozgjate për 1 vit e 6 muaj. Sipas aktakuzës, më 26 mars 2023, rreth orës 18:08 minuta, në fshatin Dumnic e epërme, komuna e Podujevës, pas një mosmarrveshje mes të akuzuarit Besnik Salihu dhe tani të ndjerit SPX, i akuzuari në mënyrë dinake dhe papritur ju afrua të ndjerit SPX me qëllim që ta vreste. Ndërsa vëllau i tij, i pandeuri Ilaz Salihu, sipas aktakuzës, me dashje ndihmoi vëllaun e tij të akuzuarin Besnik, duke i premtuar se do t'i fshehë provat e kryerjes së veprës penale. I akuzuari Besnik Salihu obligohet edhe për shpenzimet e procedurës gjyqësore në shumën prej 100 eurosh, se dhe 50 euro të tjera për fondin për kompenzimin e viktimave të krimit. Ndaj këtij vendimi, palët kanë të drejtë të ankohen në afat prej 30 ditësh. Prokuroria themelore në Prishtinë ka iniciuar rast për veprën penale sulm ndaj nxënësit të shkollës Pavarësia, i cili ishte përfshirë në një konflikt fizik me mësimdhënësin e tij. Mësimdhënësi arrestuar në ndyshimin për sulm është liruar dhe ndaj tij është caktuar masa e paraqitjes në stacion policor. 2 ditë pas përfshirjes në një konflikt fizik me mësimdhënësin e tij, prokuroria ka nisur hetim edhe ndaj nxënësit të shkollës Pavarësia në Prishtinë. Sipas prokurorisë themelore në Prishtinë, departamenti për të mitur, rasti është iniciuar vepër penale sulm. Sa i përket të miturit, prokurori i departamentit për të mitur ka iniciuar rastin me veprën penale sulm dhe janë duke ndërmarrë të gjitha veprimet hetimore lidhur me këtë çështje penale. E të mërkurën, kjo prokurori njoftoi se është liruar mësimdhënësi i përfshirë në këtë rast, i cili u arrestua të hënën në ndyshimin për sulm ndaj nxënësit. Prokuroria ka njoftuar se të mërkurën ka propozuar masë alternative ndaj mësimdhënësit, që është lajmërim në stacionin policor. Ndërsa nga gjykata themelore në Prishtinë kanë thënë se të pandehurit OPK i është shqiptuar masë e paraqitjes në stacionin policor në kosgjatje prej 1 muaj. Ju njoftojmë se pas kërkesës së prokurorisë themelore në Prishtinë për caktimin e masës për sigurimin e pranisë të pandehurit në procedurë, paraqitja në stacion policor nga neni 176 i KPP-s, gjyqtarja e procedurës paraprake përmes aktvendimit ka aprovuar kërkesën e prokurorisë dhe të pandehurit AK i është shqiptuar masa paraqitja në stacion policor në kosgjatje prej 1 muaje. Lirimi mësimdhënësit ndodhi pasi kolegët e tij u solidarizuan me të duke mos zhvilluar 2 orë mësimi të martën. Këshilli drejtues, Këshilli prindërve dhe shoqata sindikale e shkollës Pavarësia kishin paralajmëruar protest me njëherë pas arrestimit të tij. Ata u mbështetën edhe nga Sindikata e Bashkuar e Arsimit, Shkencës dhe Kulturës, e cila po ashtu kërkoi lirimin e mësimdhënësit. Të hënën ishte publikuar një video ku mësimdhënësi shihet i përfshirë në një konflikt fizik me një nxënës. Në ndyshimin për sulm ndaj nxënësit, ai ishte arrestuar dhe ndaj tij ishte caktuar masa e ndalimit prej 48 orësh. Në vazhdim lajmi kryesor nga bota.
Një sulm me armë në shkollën e mesme Tumbler Ridge në provincën British Columbia të Kanadas la 7 persona të vrarë, ndërsa 2 të tjerë u gjetën të vdekur në një shtëpi pranë, njoftuan autoritetet e këtij shteti të martën. Një grua e dyshuar nga policia si autore e sulmit u gjet gjithashtu e vdekur nga plagë të veçkaktuara. Policia mbretërore kanadeze njoftoi se mbi 25 persona u plagosën në këtë sulm dhe bëri të ditur se ata po marrin trajtim mjekësor. Shefi i policisë Ken Floyd ka raportuar për 6 të vdekur brenda objektit të shkollës. Personi i 7 vdiq gjatë transportimit për në spital, ndërsa 2 viktima të tjera u zbuluan në një banesë që autoritetet besojnë se ka lidhje me sulmin. Floyd u tha gazetarëve se hetuesit kanë identifikuar një grua si të dyshuar, por nuk ka publikuar emrin e saj. As motivi për sulmi nuk është bërë i ditur. Shefi i policisë tha se po bëhen hetime për lidhjen midis sulmuesit dhe viktimave. Kryeministri i provincës British Columbia, David Eby, theksoi se krimi ka tronditur thellë komunitetin dhe ka ngritur shqetësime të mëdha për sigurinë publike, veçanërisht atë të fëmijëve në shkolla. Për veten time dhe jam i sigurt për shumë banorë të British Columbia dhe shumë kanadez, kjo ngjarje na bën të mendojmë për sigurinë e fëmijëve tanë kur shkojnë në shkollë. E marrim të mirëqen, shkojmë në shkollë dhe kthehemi në shtëpi të sigurt, por ngjarje si kjo na bëjnë të ndalojmë dhe të reflektojmë mbi atë siguri që shumë kanadezë gëzojnë me privilegj në të gjithë vendin. Kryeministri kanadez Mark Carney shprehu pikëllimin në parlament për rastin tragjik. Prindër, gjyshër, motra dhe vëllezër në Tumbler Ridge do të zgjohen sot pa një nga të dashurit e tyre. Kombi mban zi për ju dhe Kanadaja qëndron pranë jush. Do ta kalojmë këtë vështirësi. Sulmeve të mëparshme masive me armë, qeveria e Kanadas u është përgjigjur me masa për kontrollin e armëve. Krimi i së martës është sulmi më vdekjeprurës në Kanada që nga viti 2020, kur një person i armatosur në Nova Scotia vrau 13 persona dhe u avuri flakën disa ndërtesave, duke lënë edhe 9 të tjerë të vdekur. Shikues të nderuar, kaq kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve, në vazhdim i lëmë edicionin special. Lindenja e kalojmë mimozës.